Mirëmbrëma të gjithëve. Këtë emision ja kemi dedikuar gjuhës. Si lindi gjuha? Si u formuan tingujt e parë? Çfarë mendojnë studiuesit dhe gjuhëtarët për misterin e gjuhës? Sipas studimeve të kryera të viteve të fundit, me sa duket, ende sot nuk ka një version përfundimtar të origjinës së gjuhës së parë botërore. Po gjuha jonë, kur u formua? Këto dhe të tjera në këtë natë feste. Për zbërthimin e kodeve është e vështirë, nuk diskutohet, por sidoqoftë, sot ne do të mundohemi të bëjmë një reflektim të paktën për gjuhën tonë, sepse duke e folur atë mendoj se është detyrë për çdo njëri nga ne të kërkoj origjinën, sekretet apo shpërbër mjegullën e errët të viteve të motshëm. Një reflektim i përbashkët, thjesht për dije dhe informacion. Enigma në kërkim të misterit të gjuhës. Fjalë dhe falë tingëllojnë, po njësojnë, janë identike, janë ekuivalente. Kjo i bie që gjuha është një gjë e falur, është një gjë e cila nuk mund t'iqet. Çdo pronë mund t'ja marrësh ti njerëzit. Edhe shkrimin mund t'ja marrësh, mund t'ja heqësh çdo gjë që ai mos shkruaj. Por ti nuk mund t'ja heqësh dot atë që kumbon aty në kokë, sepse njeriu ka lindur duke e menduar. Neve shqiptarët mendojmë në gjuhën shqipe, dhe ti s'mund ma heqësh dot mua që unë të mendoj në gjuhën shqipe. Dhe kjo i bie, e kupton, gjuha, le të themi, është e mbjellë në genin e njeriu. Dhe mund të arrim deri aty sa themi se gjuha është vetë njeriu. Nëse ti do të kuptosh njeriu, fillimisht ti duhet të kuptosh gjuhën. Jo më kot, për shembull, librat e mëdhej, domthonë gjithmonë ka folur që e para ishte fjala. Nuk e kanë thënë domthonë si një shprehje poetike. Ajo poezinë e ka për brenda, po ka të vërtetën fillimisht përpara poezisë. Shumë njerëz mund të pyesin po mi nga është fal kjo gjuha. Gjuha duket si një gjë jo e krijuar. Gjuha është një gjë e dhënë. Po të shohësh, po të fusësh hundën në gjithë civilin e njerëzimit, tek Bibla, tek Kurani, ke Upanishadët, ke Vedat, ke Popol Vuh, të cilët janë librat e vjetër të mendimit të njeriu, ti do të shohësh një ekuivalencë, një lidhje shumë të madhe midis njeriu edhe gjuhës. Gjuha i është dhënë njeriu. Të gjithë zbulimet janë subinkonsciente, ashtu si dhe gjuha. Gjuha del nga subkonscienti. Gjuha nuk është konsciente. Gjuha, të gjithë termat që janë vënë deri më sot, nga shkencëtarë të ndryshëm, nuk kanë ndryshuar. Pse? Sepse në subkonsciencë të gjithë njerëzit janë e njëjta gjë. Në konsciencë ata diferencë. Pra, çdo term që është vënë në subkonsciencë, çdo zbulim, term mjekësor, shkencor, kam betur i pandryshuar, pse nuk kanë nga të pesë burra për ta diskutuar për të vënë një emër, sepse andaj më tani janë 10 tjerë i vënë një emër tjetër. Edhe kur s'merret vesh kjo punë. Ai që gjen e vë emrin direkt. Dhe çuditërisht këta emra shpjegohen vetëm shqip. Pra në subkonsciencë e gjithë bota flet shqip. Bie fjala, po të kujtoj një legjendë të egjiptianëve, ku flasin për Perëndin thotë. Perëndia thotë është perëndia e madhe egjiptiane që solli diturinë në botë, u mësoi njerëzve gjuhën, u mësoi shkrimin, u mësoi si të shikonin qiellin, si të njihnin, si më thënë, kalendarin e tjera tjera. Por ajo që më ka bërë më pushtypi është kjo legjendë që Perëndia thotë tërhoqi nga fytyra e Perëndisë madhe gërmat. Dhe këtë e u dha njerëzve që të mësonin shkrimin. Do të thënë, ai tërhoqi nga fytyra e gjithfuqishmit, e të vërtetës absolute,
troqi gërmët, troqi të vërtetë në formën e shkrimit dhe ja u dha njerëzve. Do të thonë shkrimi, gjua, është një gjë e cila ekuivalentohet me të vërtetën absolute. Ato që egjiptianët e quanin Ra, perëndia e madhe Ra, dhe themin që ishte dielli për ta, që prapë është drita, drita e madhe, drita, si me thënë, inteligjenca absolute. Po kështu ti ke arabët, që kanë një shprehje të mrekullueshme, që ata thonë, vërtet erdhi shkrimi nga absoluti. Mirë po, duke u dhënë njerëzve, 7 gërma ran për tokë dhe humbën në tavolinë. Dhe duke të humbur 7 gërma, dituria njerëzve ju dha e cunguar. Dhe neve sot flasim i diturit të cunguar, sepse 7 gërmat kanë rënë atje. Unë si piktor që të zëvëndsoj, sepse shkrimi fleta ka boshllëqe, unë e zëvëndsoj me ngjyra. 7 gërmat që humbën, i zëvëndsoj me 7 ngjyrat. Një muzikant i zëvëndsoj me 7 notat. Do më thonë, gjithë dituria që ne kemi sot, nuk është dituria e madhe, dituria absolute, është dituria e munguar apo dituria e zëvëndsuar. Dhe ata thonë, ditën që do zbulohen këto 7 gërma dhe do zëvëndsohen çfarë ne kemi vendosur tek vendet bosh, atëherë ne vetë do kemi diturinë absolute në dorë. Dhe në atë moment unë mendoj që shkrimi pushon se ekzistuari. Do mbetet vetëm gjua, do mbetet vetëm fjala. Po kështu ti ke një legjendë të mrekullueshme për Odinin, që është perëndia e madhe e vendeve gjermanike. Që Odini apo ai që din, ai që di të tëra, le të themi, ka një koincidencë që tingëllon si shkip. U var me nga këmbët në një pemë, dhe poshtë ke pelgu, ai pa gërmat, pa shkrimet runike. Do të thonë, të gjitha shkrimet vikën nga një, si më thënë, nga një botë tjetër e cila që ka superore, e cila që ka përtej mishit, që është më tepër dritë, që është më tepër zjarr, që nuk është materie, e kupton? Dhe neve prandaj e marrim tingëllimet e gjuhës. Doni të ndërtoni një kull, dhe kulla ishte vertikale, nga poshtë lart. Do më shkoj nga mishi ke drita. Do ishte pak a shumë si zjarri që u fali Prometheu njerëzve, do më që të çonte nga balta, do të çonte në këmbë. E kupton? Do të çonte nga, do nga majmuni donte të bënte njerëz, do nga njerëz me bish do të bënte njerëz pa bish, po njerëz me tru. Është një jetë gjë dhe kulla e Babelit. Dhe Zoti kur e pa që këta njerëzit u bën mendje më dhej dhe donin që të fitonin disa të drejta ose disa gjëra të cilin dinin vetëm Perëndit, atë tha unë ta do të ndaloj. Dhe çfarë bëri? Nuk ja hoqi kovën dhe llaçin dhe tullën. Nuk hoqi këtë. I prishi gjuhën. Një gjuhë e cila ishte e vetme, ai e bëri shumë gjuhë. Dhe ti kur flisje me tjetrin, ai nuk të kuptonte sepse ti po flisje një gjuhë tjetër. Ai vendosi mure. Dhe duke vendosur mure, muri bën atë që ti fut parimin e përcaktueshmërisë. Dhe ti kur fut përcaktueshmërinë, ti je një qenie më vete nga qenia tjetër. Domethënë, ajo farz e vogël, le të themi. Të gjithë këto legjenda që unë po tregoja, e cila mund të quhet dhe Big Bang-u i Juve. Domethënë, mbas asaj ndodhi që këto farza, e kupton, të ngatroheshin. Unë këtu doja të bëja një ndërhyrje të vogël, pasi e thash më sipër që ndofta shqiptarët më të çartur, që janë ndofta profesionistë të gjuhës, thonë që gjuha shqipe është gjuha më e vjetër në botë. Do ta lidh pak në kullën e Babelit. Në fakt do të bëj një korrigjim, sepse kjo është shkakton edhe shumë si më thon një lloj indiferencë nga të tjerët. Bitet deri aty sa shumë njerëz me të drejtë thonë që po thua ka të që qarë gjua shqipe, sepse a i shef plerat në për rrugë, pyet që priten, lumet që po gryen, dhe nuk ka një respekt shumë madhë për popullin e vetë. Edhe thotë, si ka mundësi, do mënë që këj popull pas ka, që ka gjua e parë në botë, duhet të ndryshe. Të gjitha janë gjuhët e parë në botë, edhe italishtja gjua e parë në botë, edhe frëngishtja, edhe rusishtja dhe gjermanishtja, të gjitha janë gjuhët e parë në botë. Sepse fillimisht kanë lindur pikërisht ke kulla e Babelit, në qofë se e marim si të mirëqen teorinë që kanë ardhur nga një gjuhë dhe nga shumë gjuhë që erdhin të menjëhershme në botë. Gjuha shqipe e ruan më mirë se të tëra gjuhën e parë. Jo se është gjuha e parë, që është gjuha e parë nuk diskutohet, por si gjithë të tjerat, edhe në ditën e parë të Babelit, por gjuha shqipe e ruan gjuhën e parë në botë, më mirë se gjuhët e tjera.
Mund ka përpushyre fakti që këto 20 vite fundit shumë shqiptar flasin për gjuhën shqipe. Janë të interesuar për gjuhën shqipe, lexojnë shumë për gjuhën shqipe, nxjerrin konkluzionet e tyre për gjuhën shqipe. Dikush ta thot me një frazë në një kafene, një tjetër shkon 3-4 reshta. Ka të tjerë të cilat shkruajnë libra, po flas për njerëz të cilët nuk e kanë profesion gjuhën, ëh, të cilët janë profesione të ndryshme, ashtu si edhe unë jam piktor. Por është një kategori shumë e madhe njerëzish. Dhe sigurisht që bën pjesë ajo pjesa jo profesioniste, le të themi. Dhe të gjithë mendimet e tyre konsiderohen si mendime naive, si dëshirë e madhe për t'i bërë homazh gjuhës popullit ton. Dhe Akademia e Shkencave, studiuesit, profesorët i kanë përjashtuar këto lloj mendimesh, i kanë përjashtuar këto lloj studimesh dhe kanë gjetur një rrugë heshtje, për më tepër se një rrugë analize. Ajo gjë që më bën më shumë përshtypje është që të gjithë konvergjojnë në një pikë. Të gjithë thonë që gjuha shqipe është shumë e vjetër. Një pjesë shumë e madhe e tyre thotë që gjuha shqipe është nga gjuhët më të vjetra në botë. Dhe vetëm ata më të guximshmit dhe më të çartuarit thonë që gjuha shqipe është gjuha e parë në botë. Por nuk duhet me harru një gjë, që mbrapa shpinës së këtyre personazheve që duken sikur bëjnë art dhe jo shkencë me gjuhën, ka mendimtar të mëdhenj shqiptar, siç është Jorin Indarada, Sami Frashëri, Abdyl Frashëri, Naim Frashëri, Vaso Pasha, Ndre Mjeda, Fishta, duke ardhur edhe më këtej, si Spiro Kondo, apo Katapano, Aristid Kola, dhe të huajt, si Dangeli, apo Zahari Majani, Ilir Mati, gjithashtu është marrë me studime. Deri tek Petro Zhej, që për mendimin tim ka bërë një monument për gjuhën shqipe. Do më thënë të mbështetur nga këta personalitete, ka një alibi, dhe kjo alibi është shumë e fortë. Pavarësisht që shumë njerëz e kanë komentuar edhe këta mendimtar të mëdhej të fjalës shqipe, si njerëz të cilët kanë dashur shumë vendin e tyre, që kanë dashur ta formatojnë vendin e tyre dhe janë kapur mbas gjuhës, mbas Skënderbeut dhe mbas flamurit. Kjo është e vërtetë, se kanë pasur një dashuri shumë të madhe, se kjo gjë nuk bëhet dot pa dashuri shumë të madhe. Kjo bëhet me dashuri të thellë deri në qendër të zemrës. Por kanë arruar të thonë që janë dhe të vërteta. Shumë persona mund të thonë që profesionet të ndryshme nuk kam pse të ngatrohen me gjuhën. Por në fakt gjuha është edhe profesion që u takon dhe shkencëtarve, u takon dhe studiosve. Por në kuptimin e saj më të thellë, gjuha nuk është më profesion. Ndalon se qenuri profesion, apo është përtej të qenuri profesion. Pasi gjuhën neve e flasim të gjithë që ditën e parë që lindim, dhe të themi e deri ditën e fundit ku vdesim. Ne merremi me gjuhën, ne artikulojmë gjuhën, ne hyjmë marrëveshje me tjerët për gjuhën. Neve na kumbon koka nga misteret e gjuhës. Neve gjejmë pafundësisht koincidenca. Neve zbulojmë fjalë simbole, pragje ku të zbërthehet mendimi që ti ke në kokë dhe ke pasur kaq kohë të bllokuar. Dhe unë mendoj që neve kemi të gjithë të drejtë që të merrim me gjuhën, me këtë profesion, jo profesion. Këtë kjo ka ndodhur në Shqip, nuk ka humbur kuptimin fillestar. Ka mbetur, po thuajse, e paprekur. Ka ngelur në gjendje frigoriferike. Ti përfitërojnë karvanet të tëra që mund të ecin në shkretëtirë, të cilët e ka konsumuar ujin e tyre që kanë marrë me vete, dhe gjendet disa debila në thonjza, të cilët në një pagure mbajnë akoma ujin. Dhe ti, ku të shkosh? Dhe shkosh i kërkoj uje ati se të përvdes nga etja. Dhe etja ka për t'i bërë ata që do t'i drejtojnë sytë nga gjuhë shqipe. Gjuhët edhe ata i kanë këto farza, po i kanë të mbuluar me shumë grem, i kanë të mbuluar me shumë gramatik, që nuk i lejon që ta shoj rezatimin e farës fillestare. Nësa gjuhë shqipe e ruan. Dhe qfar ruan? Ruan gjuhën simbolike. Pra, si çdo gjë është në disa nivele,
ka ato sipërfaqen e bukur, të cilën ne e përdorim, e manipulojmë, ndërtojmë vargje të bukura, e këtën, bëjmë ornamente, do më aqsa e përthyjmë të vërtetën dhe bëjmë edhe gënjeshtër dhe ti nuk e kupton. Por brenda fshihet ajo gjë e madhe, që e kanë përdorur ustallarët mëdhej, ku gjua ka misterin e vetë më të thellë. Ato që përdor, le të themi, Hugo, ato që përdor Dostojevski, është gjua e thellë, është gjua e oqeanëve, është gjua e monstrave. Ajo që tregon që gjua ka një mister shumë të thellë brenda. Mirë po këtë e ruan gjua simbolike. Gjua e sipërfaqshme, është gjua komunikative. Është gjua ku njerëzit merren vesh me njëri tjetrin. Dhe kjo është gjua e koncepteve, po jo gjua simbolike. Sepse gjua e koncepteve ka të bëjë me një raport drejt për drejt me objektin. Aty një objekt ka një emër të caktuar dhe emri një objekti nuk është emri një objekti tjetër. Ndërsa në gjuën simbolike këto kufi janë të shpartaluara, sepse është gjua e cila rrinë në thellësi, rrinë në rrënjë. Ashtu si që është rënja e pemës, si që janë themelit e palatit, të cilës sa më të fort atjen, aqë më shumë e lëshojnë pemën, aqë më të shëndeshme e bëjmë pemën, po ti nuk ishe, ajo rrinë lagështirë. Tulli i një fruti hajët, është shumë i mirë, është i ëmbël, është i asët, është shumë i dashër, është shumë i ushqyerë, bërthama merët edhe hidhet. Ajo mbinë kur hidhet atje. Nuk e ka thënë kota i që guri që hodhën u stalarët u bë guri themelit. Neve nuk më të hapë do të bërthamën. Se bërthama është ruajtur për këtë gjë, ajo është simbolika e gjuhës. Hidhet simbolika e gjuhës, edhe mbahet gjua e artikuluar, gjua e koncepteve, gjua konceptuale, le të themi. Shqipëria sigurisht i ruan të dyja këto gjëra. Ti po të shikosh për shembull përkthimet që ka bërë Fanoli, e kupton, me minimumin e fjalëve, e kupton, ndërton një pasuri, e kupton, të rock edhe gjuhën angleze, kur përkthen Shakespeare-in, le të themi. Ti po të lexosh përkthimet e Petr Ozhejit, është një ustallëk shumë i madh, po i njëjtë, me një të fuqisa dhe Noli, edhe më mirë akoma ndofta. Sepse janë ustallarë të cilët e njohin gjuhën atje ku është, si me thënë, teli pa dukshëm i lirës, le të themi. Do më i bjen muzikës me një tel, i cili nuk ekziston për sytë e tjerëve, po është i padukshëm, është najër, dhe po shkove deri atje ti ke kapur totalin, e kupton, gjua e ka këtë. Ashtu si ndërtohet një qytet, që ndërtohet me semafor që ta udhëzosh tjetrin për të hecur, kështu janë ndërtuar edhe fjalët, që ti të depërtosh nëpër mendimin e tjetrit, sigurisht ai ta transmeton në mënyrë të fjalëve, e ti do të depërtosh pikërisht nëpërmjet këtyre semaforëve, ke një hartë. E kupton? Në gjuhën simbolike nuk e nevojë për harë se ti fluturon, ti e shef nga sipër. Ti s'ke nevojë për semafor. E shef komplet totalin. Sepse në një farë kuptimi, gjuhë simbolike nuk ka kohë. Atje kohë është e përthyër. Atje e tashmja, e shkuara dhe ardhmja janë të njëtin pikë. Janë të pandryshuara, si që është dhe fjalla para. Të cilën, ti e gjenë në të gjithë fjallorë të botës, parapsikologia, paranoea, paradokse, paradigma, në qofë se ti e thërmon fjallën dhe e bën para psikologjia, në Shqip ka kuptim fjalla para, edhe për para psikologjisë ka kuptim. Kur thua paranojak, është para, është dhe noea, do më është i ko para përmbysje së botës, vetëm Shqipja e ruan këtë koncept. Kur ti thua paradigma, ti e këtë ndarë, para edhe di që të vjenë më pas, sepse është më për para. Por askush në për fjallorët e botës nuk i vjenë dërmënd që kjo gjë është e fsheu në një vënd të voskëll, në brigjet e Adriatikut. Nuk ishë konë mëndja. Por si kjo, unë të dhash një shumë që e shumë i dukshëm, që vinë vërdalë, dhe akoma nuk e zbulojë, nuk e gjenë. Atërë, ku e ka kjo këtë loj fuqie? Është shumë e thjesht për ta kuptuar. Duke ruajtur gjuhën simbolike, gjuhën e bazës, gjuhën e shkencave të thella, le themi, Shqipëria është një gjuhë monosilabike, e cilë është karakteristikë për vëndet e vjetra, le themi, që ne imë suat e timin primitive, po jo primitive në kuptimin primitivitetit, po që janë të lashta, që vinë nga errësira, atje ku dituria e sotshme ka pushuar së qëni, shkenca nuk e kap dot, s'ka fuqi të kapi. Ti merë në Shqipë një bashkëtinglora dhe një zanora. Ku kam qenë unë student, bëra një reshtë me bashkëtinglore dhe një reshtë me zanora dhe i kryqëzoja.
ti zbuloj pa fundësisht fjalë. Da, pa, ra, hy, sa, si. Thuaj sa të duash. Po ti bësh dëshove që është e mbushur plot. Ku bashkëngëllore dhe zanore përplasen si makina në një kryqëzim, edhe bëjnë traumë. Dhe marrin kuptim. Do më thënë që Shqipja i ruaj tërka tullat e Babelit. Nuk ka bërë mure para fabrikate, si që ka bërë italishtja, frëngishtja, spanjishtja, gjermanishtja, anglishtja, etjera, etjera. Por ruan tullat, neve pas kemi tullat, kështu që çdo fjalë që ti ta marrësh, edhe ta coptosh, ajo, sa më e vogël bëhet, prapë kuptim ka. Kjo ndodhet me gjuhën shqipe. Ti mund ta coptosh edhe të ruaj të tërën. Ti mendon që kur një gjë të copton, në qofë se njeriu për shumë i pret gishtin, gishti nuk i ngjan më njeriu. Është pjesë e njeriu, sepse nga geni në njeriu, po si ngjan më njeriu. Nuk është si flaka. Ti po të marrësh një gjuhës flake, ajo ruan komplet gjithë informacionin e flakës. Është flak vet. S'ka rëndësi për flakën se është e vogël apo është e madhe, apo është një pyll i tërë që digjet. Nuk ka fare rëndësi, është e njëjta gjë, kjo gjë shqipe. Sepse është shpirtërore. Nuk është thjesht materiale që ti e ke përdorur në gjuhën shqipe. Sepse kjo duket sikur ti nuk ka këtu skas një lidhje midis shkakut dhe pasojës. Është tamam si bota e supersticioneve. Që feja dhe shkenca i kanë përjashtuar, e kanë quajtur shumë mëre, çfarë supersticion dhe kanë hedhur në rrugë, që s'ka shkak pasojë. Nuk ka mundësi që ti të gjesh se si ka mundësi që një njeri të ketë frikë të kalojë në rrugë kur ka ndonjë macë e zezë. Po s'ka lidhje thua ti. Nuk e dihet se ka qenë kjo lidhje dikur. Kështu ndodh edhe me gjuhën. Një tjetër thotë, po më shumë ç'lidhje ka ari i bare spanjisht me fjalën arri në shqip. Që arri në shqip do thotë me opjek. Kur thuhet fruti u arrit, është i arrir, edhe u poq. Po është edhe ar. Dhe kur flet për metalin e arrit, ai është mbreti. Është metali më i lartë. Është metali pa korruptuar. Do kur ti bën arritjen, kur ti mbrin, tregon që ti u je i pjekur, ti ke shkon në qendër. Po gjuha shqipe ka këtë lloj rrezatimi. Fjala shqipe e përmban këto lloj rrezatimesh. Një fjalë ka me qindra koncepte, edhe ti lëviz bën çfarë duash, bën qef. Po s'është problemi vetëm këtu, që ti të bash kosh një bashkëshingëllore dhe një zanore, që kur ti thua ba, do thotë që b-ja është, sepse a-ja në verurin e Shqipërisë është folje. Është folja a, do më ngërma a, është folje. Në veri do thotë është. A në dirin shpi, do dhe jetje, do bënë është në dirin shpi. A, do dhe jetje, do bënë është. Po mi po me ngërma na, fillojnë po thua si tjilë alfabetet e botës. Po të gjithë do me thënë që të fillon me qënje, dhe me qënje që fillon e ka vetëm Shqipja, nuk e kanë gjuhët e tjera. Gjuhët e tjera fillojnë vërtet me a, po nuk e ka. Nuk ka si kuptim. Gërmë është, zanore është frymë që del nga shpirti i njeriu. Nësa ne kemi folje, dhe kemi folje me qen, që është një folje shumë e madhe. Do më ty të fillon qenja, fillon alfabeti, është pikërisht ajo lloj alfabeti që Tolti i mori nga fytyra e Perëndisë dhe ja u dha njerëzve. Do që ti të vazhdoje, që ti të kuptosh të vërtetën e jetës, të fillosh qenësinë e jetës. E kupton? Ja ku e ka alfabetin, B-je, edhe fillon me gërmën A. Po gërma A në simbolikë, di çfarë është? Është demi i therrur, është demi i përmbysur. Demi tamam në simbolikë është kështu, me dy brirë përpjet. Kur ulet poshtë, është demi i therrur. Dhe ky është A-ja. Do të thënë, siç ka filluar bota, siç flet kozmogonia për lindjen e botës, ashtu pas ka filluar dhe alfabeti. Edhe alfabeti na pas ka filluar me një krim, do mon është vrar babaj, do mon Saturni vret Uranin, i pret organet gjenitale, Zeusi e merë Saturnin dhe e mbyll në fund, në erësiren e Adit, Kaini vret Abelin, do mon, ashtu që pas ka filluar bota me një vrasje, me një therje, me tretin e përjashtuar, e këtën, këshun pas ka filluar dhe alfabeti, qenë ka ekuivalente, do me thënë alfabeti që ka historie njeriut, po. Do me thënë është vetë njeriu, po. Po prandaj më intereson të merem unë me gjuhën, se unë vërtet bëj pikturën, po pikturën nuk është se mjafton dhe i shumë. Unë nuk rokem me gjuhën si gjenja 5 koincidenca dhe bëqef me koincidencat. Pikurisht sepse ajo më bënd që unë të këptoj gjithë strukturën time.
Kjo i bën që i ka futur në lojë njerëzit për të kuptuar domon gjuhën shqipe që që nga gjuhë e vjetër. Leibnici e ka thënë që ka qenë gjuhë e vjetër. Ka shumë të dhëna, ka shumë fakte që flasin për këtë gjë. Vetëm pikërisht nga këto tullët që unë të shpjegova dhe ti bën qef me këto tullët. Domon po ti marrësh shumë fjalë ti mund t'i shkepësh, po ti mund gjesh edhe koincidenca të tjera. Po ti ke hapjen e Biblës, të Testamentit të Ri, e ke me fjalën Nefilim, që në të gjithë manualet, në Wikipedia, ti të thonë njerëzit dhe fëmijët e Zotit. Që zbritën në fillim, fëmijët e Zotit kur erdhë në fillim, të kohërëve, pa anë që bijat e njeri u të ishi të bukra dhe shkuan me to e tjera tjera. Ore, Zotri, po në Shqipë, ne kemi fjallën në fillim, është puro. Cua, është koincidencë. Po mi më dakor, po kërkoje. Gjeje, është apo sështë? Propozoje njerë, pa frikë dhe pa turbë dhe pa servilizmë në gjithë të kongreset që bëhet. Atë që ka bërë Jorenim Derada në kongresin e madh të gjuve, që tha që gjua Shqipë është gjue madhe, gjue përëndive. Bëje, bëje që të kuptohe, sepse po të shmëndën njerëzit. Shumë njerëz i marrin për koincidenca. Ajo që thash parë për Odinin, që Odin, ndoshta s'ka dhe lidhje me detyrinë. Por parajsa që ka pjesën para, quhej dhe Eden për neve. Në fakt fjala vërtet është Edin. Dhe thuhet, ku e kam gjetur, Edin është vendi i parë i populluar me njerëz të cilët dinë. Tashi, të bëjnë shumë koincidenca. Ose ku ndodhi përmbytje e madhe, dhe për shkencën okulte, thanë, ngrihemi se botën do përmbyset, dhe shkojmë në malin sipar. Thonë, malin sipër. Të merrin anije detyre dhe t'iknin, shkojnë sipër. Ke një personazh shumë madh ke Vedat, që ka lindur i verbër, quhet Drita Ra Sra. Është personazh shumë i madh, do bëj mbret, po vetëm se ishte i verbër nuk u bë. Drita Ra Sra. Bie sa shkruan Drita Rashra. Rashtra. Do të më pa, se në vende ndryshme unë kam gjetë të ndryshme. Mund të gjesh pafund. Ti ke një perëndi, një magjistare egjiptiane që quhet Mut, e cila të vonë bën magjin. Ashtu si që ka bërë magji Asklepi, që ku merte të pagërat e njerëzve, të kuptonë se qasë mundi i kishtë, ato analizat që bëjmë në vesot, në për laboratore, nga të pagërat, kjo e kishtë emrin Mut. Emri Thot, thot Katapano, është aji që fletë. Shpesherë, përshumë ka njerëz, përshumë që talen, e kuptonë, talen me shaka. Kur thonë, pa mi mashtu, ne mund të themi Amerikë, ha, merë dhe ikë, që ka që një barësate dhe Shqipë. Ne mund të themi Afrikë, ashtë frikë. Ne mund të themi Azi, është zi. Po, edhe mund të ndodhe kjo gjë. Për kundër zi, nuk e unë fëqinë, është tonë fëqinë. Kjo është tamam si që në procesin evolutiv, kur majmuni dhe njeriu, që me nduan që njeriu vinde nga majmuni, që nuk është e vërtetë fare, sepse mungon halka, po ato njajnë për çudime njëri tjetërin, njajnë shumë. Majmuni afrohet shumë njerëzit, po ka një dallim shumë të madh. Nga pikpamja e trurit, nga pikpamja e inteligjencës. Tash kjo shaka nuk më bën dot mua që të kuptoj. E kupton që njeriu nuk ka nga qenia më e lartë. Sigurisht që ka shumë njerëz të cilët bien viktima të shakave. Edhe shkencëtarët e mëdhej kanë rënë viktima të shakave. E disoni ku shpiku llampën bërë janë 1000 prova. E tha, të pak të tha e di që në 999 rrugë, unë s'duhet kaloj, do kaloj një rrugë vetëm. Edhe e quhet rruga mbretërore. Ka shumë shakara, bidet se shpërjashtimi rregullit, thonë disa të tjerë. Ka dhe shkencëtarë të cilët i duke shaka gjëja më e madhe, kur doli fizika kuantike, kur u hodhën ato farzat e para të fizikës kuantike, Einsteini vetë, usta i madhë, tha, pa jo, tha, s'ka mundësi, tha, nuk e besoj. Zoti, tha, nuk los me zare, gaboj. Do për thënë, unë nuk përthim në gjithë madhe, por duhet me qenë qikë të kujdeshëm. E pare një që është gjua jonë, e duhet me, kemi drejt të studiojmë mirë, e të shofim, e të analizojmë, e kuptojmë, e të mbledhim, e kuptojmë, dhe të kuptojmë se ka të vërteta, dhe të ndajmë shapin nga shekjeri. Themi, kjo është shap, hidhe më tanë, k
kishe qeri, mere, se të duhet. Po jo, kështu ta marrësh komplet, gjithë ambarin e ta djegësh, kot. Për hatër të një, nuk e di, karrike, ja, nuk e di. Sepse janë gjëra të cilët janë shumë të qarta, bëjnë mu, janë shumë evidente. Do thua është ti, po mi mërë, kjo bota që përdorë të gjuën, bota ka bërë dhe Esperanton. Pse po e bën bota Esperanton? Pse e bëri që dështoi gjuhën Esperanton? Mori një llokum këtu dhe një llokum këtu dhe një llokum këtu dhe ndoi. E di çfarë ishte ajo? Monstra që bëri Frankensteini. Nuk ekziston, nuk ka të bëjë me njeriu ajo. Ai e bëri të lëviste të kishte inate, të kishte urrëti, të bënte këtë, po ishte monstër, nuk ishte njeriu ai. S'kishte asnjë lidhje me njeriu. Ashtu ishte edhe gjuha. Po ti kur e ke gjuhën shqipe që është brilante, që të vezullon, që është si gjuha e parë që ti ke pasur, që është kujtimi i gjuhës tënde, që është nostalgji për ty, për gjuhën italiane, gjuhën franceze e të gjitha, po ti drejtoj si. Unë nuk po them që ju ta mësoni atë që të flisni shqip. Ti dash e padash e shqip flet, zotëri. Se flet pikërisht me ato tullat, ajo shtëpia e madhe që ke ndërtuar, që e quan gjuha italiane, gjuha gjermane, gjuha franceze, me ato tulla është bërë. E vëtëm, po ti nuk disë që ti e ke humë formullën, ti e ke humë projektin e parë, neve të që këtë projekt parë neve për i ruem. Dhe ti se do, po do vitit ta që do të kërkosh, se do të duhet se zbën. Sepse do arri një moment, kur dhe shkenca, dhe feja, dhe arti, dhe filozofia, do thonë si ditë në partë krimit, e para ishte fjala. Dhe ty kur ta kërkosh që e para ishte fjala, atje do këthesh ti. Se do të duhet dhe për zbulimet e mëdhaj që ti do të bësh. Të më dhe nga pikpamja praktike do kujtosh edhe do të amarrësh në konsiderat. Sepse, sa herë që më vjen këlloj mendimi, më kujtohet shqiptarët, më kujtohet si vestalet. Vestalet kanë qënë vijgjeresha, të cilat kishin vetëm një qëllim, një detyrë kishin ato, të ruan i zjarin. Zjarin hynor, dhe temi, dhe inteligencën absolute, dhe mos të alinin që të fike zjarin, që mos të vinde mardhi. E këtën, se po të shuaj zjarin, po të shuaj inteligencën absolute, njerëzit do këtheshtin një qëndje primitive. Atere bëheshin majmun, tamam, e do më të gjithka, e do fillon të gjithka në dofta nga fillimi. Vestarit dhe tyru kishin vetëm të ta ushqenin zjarin me lëndë. Nuk lejoheshin të martoheshin, dhe që mos martoheshin, nuk ishin drejt fare të bërë një fëmi. Edhe po të kuptonin që ti kishin në një lidhje, të vrisnin, e vrisnin vestalen. Do tjerët bërë një qef, përfitorin një salon të matë ku të gjithë pinë, bërë një mua betë, kërcenë, e këtën, i bine veglave, dikush pikturonë, dikush në banë poezi, e këtën. Dhe vestalja e cilë arri dhe as pinë, as këndonë, as kush nuk e di, sërse e hirushja që i hedhë druzjarit për të mbajtur gjallë, këtë gjë bërë shqiptari, këtë ka bërë. Do thua është ti pëmimër, atere, kjo së është një lefëdërim shumë e marë? Jo, së është. Së është një lefëdërim, kjo mund t'i edhe fatë. Kjo është fatë i otë. Kjo mund t'quhet edhe malë, edhe malkim. Ne edhe gjuën e kemi për të dyja këto gjëra. E kemi dhe për malin e mathë të ditës parë të krimit, për dhe i malkim shumë e asë, se nga ka ngellur të, nga ka blokuar, dhe nuk parim do të bëjmë të pimë, nuk parim do të bisedojmë, nuk parim do të bimë veglave bukur, le themi, në thonjë zë po flasë, neve kemi halën kësë jari, ta mbajmë këtë, e këtën, po dhe ka i duhet në e ditë. Të paktën me qovë se kjo qua dhe e vlerë, të paktën këtë duhet në dini. Nuk duhet të asjasë shumë, sepse ka në erësirë, po të fusë dorënën, mund të nëzirë gjevajire. Ti ke një që të mregullushme, përshme që kemi në edhe. Ne themi djali, themi djeli, themi dhe djali. Êshtë një të gjë, janë e kuivalente, treja. Do thënë është dhe djeli, shkëllqimi mathë. Êshtë dhe djali, opozitari mathë. Dhe më një këtë dyja, është dhe gjeri unë mesë, që është djali. I këtë treja në një fjallë. Pra, simbolika e gjuhës është krijuar në tre nivele. Djeli, djali, që është njerëzimi, dhe djali. Po për mua kjo është që shumë madhë, është medaljon shumë madhë. Dhe unë ndërkohë kërë shofë, libra pa fundë që kam dhëktu në bibliotekën time, që gjuha ibraike është gjuha e parë në botë, libra të tërë,
Edhe qomë s'kim duke se, kam disa pësënë të tjetja. Kërë e thua, jo, thote, i rumuni, rumanishti është gjuhë e parë në botë. Pa, kajtë drejtë kam dhe unë, të themë një të pakë të Shqipje. Pasaj i shofim, i hedhim zarat një, pasaj i shofim neve. Da. Do kisha shumë qef që këto loj bendimesh alternative, mos lijen më në shirë në të borë, po të futen brënda të merën, të dëgjohen, të shikohen, dhe bides unë do të kisha propozuar akademi që kanë të bëne i kolan të botimeve alternative. Leta quaj dhe albanologia apokrife. Unë gjitë apokrif për u shenjë sot diturin kristiane. Nuk them në kishë, por mendimin kristian, ato për u shenjë. Nuk po konceptohet më Jezu Krishti si që konceptohet si njëri pa prekshme tja tja. A i thot vetë, ngrije një ashkël druri, do më gjesh mua atje. Ngrije një copë guri, do më gjesh mua atje. Dituria alternative ka bërë. Apo krifët e detit Kumran e kam bërë atë gjë. Pa edhe ti këtë fërë, për vëndin tonë e ke për të tyrë. E kanë harxuar shumë para për të shkolluar njerëzit, për të bërë linguist jashtë, ose që të merë me albanologjinë. Nuk mund t'jeshti i pari që mund t'a godasë që gjion t'atë dhe thoi që s'ka mundësi që t'i dhe jo, ka mundësi, zotri. Ka shumë mundësi. Gjua Shqipe, në këtë kuptim, si që unë t'a tha shumë shkurt, është si punën Gjevairi. Por Gjevairi të ruen nga dragojt. Ti për të shkosh dhe të marrë bashkë në artë, jasoni, merë të bashkë në artë, ishte i dragua atje, nuk e merë e dotë, dhe të vrisje dragojnë. Të gjithë Gjevairi të ruen, zjarë i shenë nga dragoj ruet. Shu që unë për të themi që popullë Shqiptar është një popullë të rëgua që ruan Gjevairinë.